Teksa palët politike pritet të finalizojnë me votën e tyre në seancën plenare të së premte sa mendimet në kodin elektoral për votën e diasporës. Komisioneri shtetëror për zgjedhjet Ilirian Celibashi garantoi se institucioni i drejtuar prej tij e ka gati infrastrukturën për këtë proces. Ne tashmë e kemi të konsoliduar nga kjo pikpamje, nga pikpamja administrative drejtorin për votimin nga jashtë. E kemi të organizuar në mënyrë të tillë që të përgjigjet të gjitha tyre elementve teknik të zhvillimit të votimit nga jashtë, duke nisur nga procesi regjistrimit, i administrimit të votave dhe i nxjerrjes rezultatit. Lidhur me debatet për votën e emigrantëve mes partive, Celibashi tha se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të ofrojë transparencë për këtë proces që përbën risi për zgjedhjet në Shqipëri.